Mos i bojkotoni zgjedhjet presidenciale, porositi kandidatja për presidente Siljanovska Dafkova nga tubimi në Negotin. E keni fjallën time si njeri dhe si grua, premtimin tim, intuita jonë femërore thot se fitorje zgjedhjeve presidenciale në kupton hapjen e portave demokratike për koalicionin e ri parlamentar të krijuar mbi bazën e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, theksoj ajo. Ajo paralajmëroi një gjykat kushtetuese përgjegjëse përmes reformave që të arrijë deri në Bashkimin Evropian. Ndryshimet, tha ajo, vijnë edhe për shkak të asaj që ajo është grua. Edhe pse këto 30 vjet në Maqedoni kryesisht në pushtet janë burrat. Mendoj se edhe burra gjithashtu do donin që të shihnin një mënyrë më ndryshe të praktikimit të pushtetit. Ne femrat në shtëpi, në të shumtën e rasteve i drejtojmë të gjitha ministrit, nga ajo për politikë dhe punë sociale, shëndetësie deri tek arsimi. E mësojmë shkollën e drejtimit dhe menaxhimit, theksoi ajo. Do fitojmë, porositi edhe kryetari i VMRO DPMNE-s Hristian Mickoski. Drejtësia në shtet tha se do të vihet vetëm nëse merren institucionet, ndërsa ky proces fillon me fitore më 21 prill dhe konfirmimin e kësaj fitoreje më 5 maj, ndërsa më pas organizimin e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare deklaroi Mickoski.